që jemi rikëtyrë në pjesën e 2 të programit tonë, ku jemi me kënaqësin më të madhe duke pritur tëftuarit të cilët na kanë zbukuruar studion tonë. I kemi për herë të parë ose të dytë program. Unë e di se për gjerë se i thash unë ti, që do me thënë Mali, mua mere ti, që të bësh prezentim. Ua, në vetëm këtë dëgjoma. Po, dhe sa më rëma, unë ti filloj vetë. Tani unë s'flasë të bërë. Ja, jo, ke prezentimin, pa tjetër që do flasë. Kemi kënaqësi në fakt që në studion tonë të kemi tre aktorë shumë të njohur të vendit dhe kemi kënaqësi shumë të madhe që për herë të parë kemi Erion Akakeli në studio. Faleminderit Erion që ke ardhur. Faleminderit juve për ftesën dhe për këtë zgjim kaq të këndshëm. Kaq të bonët. Se ju aktorët besoj zgjoni që në 4 mëngjesit për të provuar. 15. Jemi me Flora Galliun, moderator dhe aktor. Mëngjes. Faleminderit shumë. Kënaqësi të kemi në studio. Jemi dhe me një mik të këtij programi tani më, Donald Sheu, i cili po ashtu ka ardhur dhe na ka treguar diçka nga karriera e tij në program. Mirë se ju rigjeta përsëri. Faleminderit shumë që keni ardhur për të folur në fakt të tre për një shfaqje e cila pritet të mbahet shumë shpejt në amfiteatrin e liçenit. Një shfaqje e cila patjetër që kur sheh veprën mendon që diçka e bukur do të jetë. Është Ferma e Kafshëve apo jo? Shfaqja për cilën ju po punoni. Tani me Erionën? Erionën, unë duke u të, duke pa foto. Ua, boj ke lafë ishtë ai? Po, do flasëm e për bojnë. Da të regoni pak për shfaqen, si po duket procesi, vepra, përgjedhja? Është ndër, jo proceset klasike, që ka dhe levizje skenike, fizike dhe muzik dhe tekst. Dhe është një proceset që unë, saherë më është dhe në rasti të jemë në shfaqet të tila, kam i knajsi ndryshe. Po për publikun që nuk e kupton këtë loj procesi, si funksionon? E kupton sepse nuk është se nuk ka ndodhur më përpara kjo shfaqe, dhe më thënë, kjo lojshtë tipologjie. Po cila është veçoria? Cila është veçoria që e bën një tipologjit saktuar? Po, varet, ka disa vënje. Mund të ketë vënje, për shumë, vënje klasike, mund të ketë vënje duke i shtuar element të musicalit, muzikor, mund të ketë vënje që mund të konsiderohen si dance theater, ose vënje nga më të ndryshmet. Ndërkoj që kjo e Jona? Stili që ka vendosur të vendosë drejale, të përfajsoj nga anë e regjizorialit, dhe është duke i bashkuar të gjithë të element në një, në një shfaqe të vetme, cila kam përshtypjen do jetë nga të rallat shfaqe që është vënë së fundi, duke marë parasysh edhe këtë pauzën që është bërë me teatrin këtë një vit e gjysëm, ku për të thënë vërtetën nga ka marë shumë mali për të luajtur, nga ka munguar jashtë zakonisht, dhe shoh edhe një motivim nga ana e aktorëve për ta bërë sa më mirë këtë shfaqje. Plus edhe Driada po bën një punë të shkëlqyer duke na mbajtur gjithkohës të motivuar. Besoj të gjithë mezi e kanë pritur këtë moment, kështu që do jetë një shfaqje që do t'i thyej dyert e teatrit. Donald, ishte një ftesë që ti more nga regjizorja Driada Dervishi apo u bën audicione, si funksionoi procesi për zgjedhjen? Jo, në fakt unë që do jem te kjo shfaqje e kam marrë vesh shumë rastësisht. E kam takuar Driadën një ditë tek kafja aty te Turbina dhe tha, ne do fillojmë shfaqjen, tha. Mirë, dhe shumë do fillojmë për të ndihë fare. Nuk ishim djeni, po pa tjetër, thashmë, nuk ka problem, sepse ajo kishte bërë një list gjatë të kastit që do ishte, unë mora vesh ishte Flori, Eriona dhe isha shumë i lumtur që do isha dhe unë pjesë e kastit. Edhe, si shta Flori dhe Eriona, është një shfaqje ndryshe, sepse besoj që janë të pak të shfaqjet ku ti nuk fillon direkt punosh me tekstin, po vjen me tuta, ose fillon vesh tutat, zbath për të filluar nxemjen me koreografin dhe pastaj bën ato pjesët koreografike, ato gjërat që i duan shfaqjes dhe që i nevojiten si koreografi. E pamë disa pamje, dhe ndërkohë që ti po flisje, ishin kërcime. Flora Galliun që bën pa djeshka. Ne, Flori është specialisti pa djeshka. Gjithë jetën ka mbajtur njerëz, pa djeshka në bëjtë të peshat e leta. Jo, është vetëm një esencë e vogël. Tani ti e një aktor jashtë zakonshëm, dhe këtë e ke treguar në karjerën tënde, po tani të morën më shumë se kishe mësuar të bëje pa djeshka? Tani është i vetmi rast ku zëri lidhet me figurën, do më thënë. Është një personazh në vepër që është grushti ose bokseri, ku është kafsha më e fuqishme e fermës dhe që bën punën më të madhe. Dhe nuk e di pse Driada mendoi për një moment që unë mund të shkoja këtë figurë dhe shkonte për shtat. Janë të vështira shfaqjet të tilla, Erion? Po janë, sepse ne unë për shembull përveç Florit, nuk është se kemi edukatën sistematike të mbajtjes në formë të fizikut nga ana fizikulturës, se nga ana kështu e mbajmë. Jo, më shumë ajo.
Dhe ka ato vështirësinë e vet, sa të vinë në vijë muskuli, ka ato ngërçe, pa të ngërçe. Ka sa akuj që ja bëjmë natën. Po kanë hedhur kupa, domethënë dy ditë më pas, shumë për të marrë vetë apo. Intensive... Kjo java e parë ishte nuk di, domethënë me zi ecni, ka vetëm rënkime, rënkime. Do jetë koreografi, ishte s'ka problem, se tani janë atleta këto, të nesërmen, më le dua bëj, të nesërmen ishte më e vështirë. Por është knajsi, do më thënë, është një, për para që është një grup fantastik, e dyta kjo loj rrime të bën që të lidhesh pak më shumë se sa me shfaqet klasike. Që ndoshta të kërkoj një impenjim kaq të madh fizik. Të shpejti kemi me muzikën që të e bëj Bojken Lako, do kemi ushtrimin vokal. Që jemi këshu, prandaj nuk e di pse u zgjova herët sot. E jam alert. Për mua, faleminderit. Kush e ka patur më të vështirë për pjesën e këtyre provave që po diskutojmë, koreografia, ana fizike, në të gjithë harmoninë e grupit tuaj, kush ka qenë ai apo ajo që është ankuar më shumë? Ja, nuk të rëgëm shokë. Të gjithë kam pasur vështirësitë e veta. Unë kam ato deficitet e mija të këpjesa këngës, nuk e gjej shumë vetën, kështu që se cili ka ato cenet e veta gjithë procesit punës, jo thotë, po bosit e t'ja bëjë sot, e këpëton? Kur vjen Bojkeni, për shumë, që do duhet që ne të këndojmë bi këngët që a i ka kompozuar Enkas për shfaqen. Unë për shumë, që se gjej vetën dhe edhe hapë gojën kodë, shumë i të në rastë. Gjitha shumë gati për t'i bërë gjitha, edhe Bojkeni në ka thënë që jeni gjithë shumë okej, si nga vokalis i dhe nga anë fizike, kam përshqipen që jemi një grupë shumë i mirë për këto ushtrimet. Së mos edhe unë me Florin kemi, është shfaqja e tretë që luaj me Florin, edhe të shfaqja e dytë kemi pasur dhe gjerët tila, kështu që nuk kam përshqipen që është një gjerë për mua jo, sa edhe për Florin njoj. Me ndoj që se cilin nga ne ka vështirësi diku, dikush e ka ritmike, dikush e ka fizike, dikush pak vokali. Dikush aktoriale. Po të kishim qenë kompletuar i 100%. Si aktor në ndretimin e Driadës, ne kemi vështirësit për të shkuar drejt karakterit, prandaj janë ata që janë kryusit edhe ne ekzekutuesit kryojmë basturët. Qëfar do të shoh publiku në skenë? Publiku do të shoh një histori... Që do të thot, do të shoh një musical, do të shoh teatr, do të shoh... Nuk ka lidhje me këtë. Do të shoh një shfaqje. Do marri vesh një të vërtet e cila ka ndodhur dhe është edhe pak ajo frika që mund përsëritet e një të gjë, sepse ferma kafshve, të gjithë e din, është një pamflet politik që në shfaqe që të rëgonë edhe demaskon pushtetin dhe i ka rezistuar 1928-ës, i ka rezistuar qdo loj kohë, çdo lloj pushteti... Ka qenë aktuale, po. Çdo lloj shteti, sepse një që kemi shtetet të ndryshme dhe politikat të ndryshme, dhe është e qëndisur. Dhe një farë periude në shtetet caktuarat botës, vepra ka qenë ndaluar, dhe më dhe në shaqe reale, në qofse do flisim pak për veprën, është një novel satirike, allegorike, ku ty të vjen një mesaj si në formën e një prale për fëmi, por ndërko ka... Përmban brënda mesaje shumë të rënda dhe shumë të fsheta për shoqërinë dhe për mënyrën se si në jetoj. Është shkruar, fletë për një ferm kafshës ku protestojnë dhe pronarit pak në aqura, por ndërko fletë për ardhin e bolshevikve në pushtet në revolucionin 1917-ës. Edhe dënon në regjimin komunist të asaj kohë, ku figurat të aktura, si që është Napoleoni, që simbolizon Stalinin, apo figurat tjera të veprës, pra është një vepër shumë potenciale, ku ti merë mesajë shumë forta. Por ama serviret në formë më të bukur, duke i shpjeguar që kjo është kali, këto janë delet, delet smarin vesh, delet janë popull, do më thënë gjerat kësaj natyre, po që vjen shumë bukur, pasaj me element plotësu si që janë, koreografia, muzika, drita, spektakli. Që do të thotë, Flore, edhe në ditët e sotme, në 2021-shin, kjo vepër në Shqipëri, do të kishte, do të gjente një loj... Mos them që shkruar për Shqipërin. Mos ta them që shkruar për Shqipërin. Pra, bëhet fjalë për liderin e korruptuar, që presupozohet mbaj popullin me të mira, po ndërko ka benefitet e veta. Pra, një lider i korruptuar si menaxhon popullin e ti, qytetarët e shtetit. Pra, është aktuale, në çdo kohë që ti do të vësh veprën, është aktuale. Mënyra është, e bukur është si Driada ka vendosur të sjellë, dhe doja të ndalonim, të thonim dy fjalë, duke qenë se Driada Dervishi prej kohësh, tashmë bën një teatr shumë të bukur, ja ka treguar këtë me shfaqje tjera që ka vënë, dhe gjim rastin unë të pak në gjirasin të falenderoj shumë që më bëri pjesë
të veprës. Kisha... Edhe ti si Donaldi të kapi një ditë në rrugë, tha nesër ke prova? Paka shumë, jo. Kishte menduar për këtë pjesën dhe unë ndjeva jashtëzakonisht shumë i vlerësuar, sepse ndodhë rallë për shumë që dikush, një regjizor të vijë dhe thotë që unë kam menduar që mund të bësh ti këtë rolin. Është një vlerësim vete, është një gjë që unë nuk mund të shpjegoj dot me fjalë. Pra, përmbush besa. Është një vlerësim, është si të thoj dikush që kam nevojë të ma drejtosh ti këtë emision, se vetëm ti mund të ma bësh. Pra, janë të ralla rastet kur në teatr vjen një regjizor dhe të kërkon që ti bësh një rol. Është një përgjegjësi dyfish. I bie që të njeh edhe shumë mirë. Pra, shkosa të ka identifikuar direkt. Ne kemi tentuar të punojmë disa herë me Driadën, por kur nuk është realizuar një shfaqje mes me dhe Driadës, po kemi tentuar të nisim, po un kam pasur angazhime të tjera ose shfaqje. Por duhet të theksoj diçka që Driada ka qenë mentorja ime për të nisur këtë karrierë, domethënë për të nisur këtë punë. Un kur kam qenë adoleshent kam marr pjesë aksidentalisht në një shfaqje të Driadës si figurant dhe aty jam dashuruar me skenën, me aktorët. Luante dikur pas një rol shumë të rëndësishëm. Ndriçim Xhepa, luante Nirtan Liçaj, luante Lulzim Zeqa, Artion Vreto, pra një kast shumë i madh aktorësh ku shikoja me shumë kureshtje gjithë procesin e punës, kështu që e falenderoj shumë. Edhe ne e përshëndesim shumë Driadën. Erion, ti kështu si e more ftesën për të qenë pjesë e kësaj shfaqje? Tani. Edhe a kishte ndonjë çik skepticizëm nga ana jote për këtë shfaqje apo këtë rol? Jo, dhe cila kafshi është, se nuk e mësuam. Në figurima nën si thuhet, nën pushtet, nën pushtetaria. Sekretaria. Sekretaria e Napoleonit, po themi, ose është një derë. Derë, po. Derë, po e ka, është këtyrë në femër. Derë kuce. Derë kuce. Dos. Qafa e Napoleonit, ajo që bën sikur është me të dyja palët dhe nërko bën këto gratë e pushtetit të sotëm. Po, që njerë janë me burin, pas të njerë janë me... është era parë që unë bashkune me Driadën. Nuk, do më thënë, po e fusë të këmikeshat dhe që i kam parti pothuaj se gjitha shfaqjet e saj. Por ishte shumë interesante, sepse gjithmonë ti ke dëshirë të provosh një drejtim ndryshe. Përsa ko neve s'kemi mundësi të provojmë nëse nuk kemi dikë mbi kokë. Temi aktor. Po. Propozimin e mora të dua në shfaqjet e Dhe do bësh një der. Nuk e di si ishte ideja kur e morë vesh. Jo, do të thotë që Driada e ka ditur se kë do për se cilin nga rolet. Jo, këtë do ta them, sepse formoj grupin, e dinte shumë mirë që donte Florin, donte Erionën, donte Niadën, me këtë rast dhe po i përmendim, donte Neritanin, donte Dori Çaushin, donte Anila Bishën, donte Julianon, Urimin. Urim Alijajn edhe Bojken Lakon. Po, pa tjetër, po me që po ishim të aktorë, të kasti aktorëve. Po, është narratorë. Edhe Gjuliana, më sërëm Gjuliana Bris. Po, e tha. E the Gjuliana, po. E thash, e thash. A me ta shimot në bërë. Në mirë, po. I thamë të gjithë, po. Dhe, se po e shpjegon të në fakt dje, dhe arsyen pëse zgjodhi Bojken Lakon për narratorin, për faktin që asociohet publiku me zërin e ti për radion, dhe ndërko i kthehemi dikur radiot dramatizimit që kemi pasur, që jemi mësuar gjithë. Erionën, Florin dhe të gjithë të tjere të i ka zgjedhur, nuk ka qenë shumë e qartë në kuptimin e se cilat do ishin rolet, për të paktën për mua, këdo, ose pra, le sektorin e femrave, po themi për femra, por kishte një ide, dhe donte të na bënte bashkë që të saktësonte. Është vlerësim? Sepse është shumë qef kur ti i hynë të zgjedhjet e regjizorëve dhe të donë në shfaqjen tënde. Po ti e kishe një preferencë në mendje për një rol të caktuar? Jo, me thënë të drejtën. Kjo është një sfidë për mua, kjo personazh, Pingërima. Sepse nuk është se jam natyrë e tillë, do të thënë nuk ekziston brenda me të kem autoritetin e një pushtetari. Dhe kam pak të vështirë. Ose më shkokoleps në kokë kjo mendimi që... Ndërsa, kur i shof kafshët për shumë, them, a, sa qefti isha aty, aty. A, sa bukur e bukur të. Dhe më thënë, kam shumë knajsi këtë pjesën tjetër. Si, kur ka nisur puna, Donaldë, dhe si duket gjithë procesi mes kastit? Dhe qëfar kafshë e je? Unë po bëjë pjetje kështë tjeshtë. Unë jam gomari. Ti e gomari. Jam gomari vetëm i fermës, dhe më thënë se. Edhe kam një emër shumë të bukur, quhet Benjamin. Benjamin. Po, Benjamin. Shumë emër i bukur, më pëlqen shumë emri. Puna ka rreth 2 javë. Një javë pak që ka filluar,
Jemi akoma në këtë fazën e leximit të sjelljes personazheve tek vetja. Kemi diskutuar, analiza, kemi diskutuar shumë për këto personazhe, çaj mhalli, mos po e gjej dot, çfarë ka ky personazh edhe. Kemi qenë shumë të frustruar. Çfarë kërkoni që s'po e gjeni dot? Po. Ta dinim çfarë kërkoni. Shiko, çfarë shfaqe në fakt? Ka një gjë që mendoj unë tek kjo shfaqje dhe tek këta personazhe që e para nuk janë njerëz. Por ti duhet i sjellësh tek njeriu. Me cilësi. Pra, po, sepse është thjesht të bësh një kafsh. Domethënë, dhe ne nuk duhet shkojmë tek ai prototipi për të bërë kafshën. Prandaj duhet të kesh një moment që të sjellësh pak kafshën, të sjellësh njeriu dhe të thuash ato gjërat i thuash si njerëj, po nëpërmjet kafshës. Edhe ka qenë pak e vështirë të paktën për mua, sepse besoj edhe për të gjithë është pak e vështirë për është pak komplekse ajo që përpiqet të thotë Donaldi, duke qenë se përveç së kësaj ne bëjmë edhe personazhe të tjerë. Pra, ti sapo ke mbaruar punë me Kalin, do bësh pul pak më mbrapa, dhe mbasi bësh pul, do bësh pak lop. Pra, është një shfaqje që nuk të jep pushim, pra të mban gjithkohës të karikuar, të paktën nga ana aktoriale dhe duhet të jesh i vëmendshëm jashtëzakonisht shumë për aq kohë sa të zgjasësh shfaqjen, sepse ke shumë detyra skenike dhe kjo e bën pikërisht bukur që ti futesh dhe me një frym. Tani ti bën një pyetje që ju nxjerr pak nga kjo shfaqje, më bëri shumë përshtypje për mirë në fakt se si e përshkruat këtë pjesën e rekrutimit, po them, të aktorëve dhe të përzgjedhjes. Pse si funksionon zakonisht? Që kjo gjë që nga kaq që emocionuese, kur është thjesht, kur unë si jashtëm e pash si një sjellje normale. Po ashtu duhet të jetë. Po jo, jo. Unë jo, se zakonisht. Teorikisht, ë? Zakonisht kështu ka pasur raste që bëhen edhe audicionet para aktorëve, se kjo nuk është çudi, as nuk do as në Shqipëri dhe as në botë për herë të parë. Momentin që regjizori nuk e ka të qartë se këdo ose cili aktori përshtatet ti personazhi, patjetër që bën një audicion, po momentin që ai ka të qartë, besoj që kështu funksionon, nuk ka ndonjë. Unë folë për audicionet para aktorëve, pra ti bën audicionet, po ndërkohë i ke zgjedhur njerëz dhe kjo është shumë e rëndë. Kjo është, domethënë nuk kapse të bëhet. Në momentin që ti i ke zgjedhur, askush nuk është ndaluar që ti të punosh me aktorët që do. Por është shumë keq në rast se bëhen audicione dhe këto rolet janë vendosur kohë përpara. Kjo është pastaj. Ja, si demisi thua ti që bëhen për zgjedhje po, po, të fitues. Po, po, po. Ajo fillon qan 3 ditë para se të fitoj çmimin. Ashtu unë jam aktore e teatrit kombëtar. Po. Dhe jam i gjithë dënë. Andaj Matu kur flasësh aty. Mendova po të them. Nuk e di. Matu aty Flori kur flasësh, po. Dhe do të thënë, e heqim këtë vitin që ka qenë, po themi viti dramatik edhe për ta. Që nuk ka ekzistuar, po, që nuk ka ekzistuar. Ne kishim nisur një shfaqje me Altin Bashën, Koriolani, që edhe aty jemi zgjedhje e regjisorit. Në ndër vite më përpara, po themi audicione John Blondell. Po, ka bërë, ka realizuar. Ka bërë dhe ti vetëm ti s'ke qenë atë. Kemi fituar ne. Unë jam pak i ri, kështu që. Nuk ka asnjë gjë. Ne jemi entuziast. Nuk është aq normale, ishte thjesht entuziazëm, e kuptova. Ne jemi entuziast, unë jam entuziaste, sepse është hera parë për që punoj me Driadën. Dhe jo për arsye që s'ka dash Driada, por gjithmonë për arsye që nuk ka kërkuar angazhime, koha, vende pune. Ndërkohë unë jam bërë me dy vajza në këto vite të vogla. Edhe ato kanë marrë kohën e tyre të meritueshme patjetër, por të shkëpuçme nga teatri. Pra të desh të hyrë edhe në një rol tjetër? Të desh kohë për të hyrë edhe në një rol tjetër? Po, pa tjetër. Dhe këtu ka një, do më thënë, ka një lojtë të veçante, në një kuptoj që ka sinergji, ka energji të mirë, ka... Absolutisht kjo, por është një kërkes, ne kemi bërë Edipin Bret me Ilir Bokshin, edhe nga ana fizike, paka shumë ose trajnimi fizike dhe vokal është paka shumë i njëjti, por ka vështirësin më të madhe sepse ati ishim Edipin Bret, ishim antikitet, diesh situata. Ndërsa këtu ka këtë që fiks që tha Donaldi, dhe më thënë ti e ke këtu në ko, je kafsh, je njëri, je njëri kafsh. Je politikan. Okej, atë. Kështu që çfarë si do t'ja fusësh për shembull pingërimës një skuthe, po themi. Që do ta kthesh te njeriu një herë dhe pastaj do ta çosh te kafsha dhe ka të bukurën e vet, është një sfidë që mendoj që çdo aktor
ka dëshirën, nevojën të vjetë për para sfidave përsa i përket shfaqeve ose një realizimit të një roli, se nuk ka rëndësi film, apo... Keni parë, Donald, shfaqe të të tjerëve që e kanë sjell një gjë të tillë për të frymëzuar apo për të parë gjendjen të kësaj vepre? Jo, të them drejtën, unë nuk kam hulumtuar për të parë një rivënje. Këtu në Tiranë është vendosur. Është vendosur. Shfaqja Fermakashëve nga Erion Isaj. Po. Në Teatrin Eksperimental. Po që unë të them drejtën, e kam parë atë shfaqje, por nuk jam pasur shumë. A, dhe Donaldi, krahasuar me këtë shfaqje, ka një sfidë shumë të madhe. Se? Rolin që bën Donaldi në shfaqjen që ka vënë Erion Isaj dhe që ka vënë shumë mirë, e ka bërë Salsano Rapi. Po mirë, edhe rolin që ka bërë Flori, që bën Flori tani e ka luajtur shoku i ngushtë Besbitrak. Ju ka një sfidë. Kemi të dy sfida shumë të mëdha, po që se di kam përshtimin që janë të ndryshme në kështu në vënie, kështu që po më nga bota atëherë për mos të marr si shembull këta ta. Jo, nuk kemi parë nga bota, nuk botën e kemi. Në qëfë se kam hulumtuar vetëm për analizën që i është bërë personajëve ose veprës, po të them drejten nuk kam parë, nuk kam... është më mirë kështu se del më originale? Jo, dhe ne përpiqemi të shmangemi, për të mënë, kryesisht aktorë, drejtori përpiqet të shmangen vënjeve të tjera skenike, për arsye që mos bien prej plagjaturave. Është ndikim. Ti ndikosh, do ndikosh duke parë, thua, domethënë, sepse e bukur aty josh, po sigurisht ai kisha bërë dhe un pak kështu. Dhe kryesisht, me ai sa njohim përveç atyre që shquhen për të kopjuar, përpiqen të shmangen kësaj plagjaturës, duke i lënë pa i parë dhe mund i rikthesh, momentin që ti e ke krijuar shfaqjen, mund ta shikosh. Më mirë të bësh një gjë të ndër se sa të shohësh diçka. Interesante. Po kështu më shuani një kuriozitet. Jeni skeptik për shkak të mbasi mbaroni një shfaqje të caktuar. Thoni si e bëra, e rimendoni gjithë performancën tuaj. Ndodh kjo tek aktorët? Pa, është një proces që s'mbaron kurrë dhe këtë ka të bukur teatri që të jep një mundësi prej 20 shfaqjes që ti duke filluar nga premiera që janë emocionet më të mëdha, gjatë gjithë kohës deri në shfaqjen e 20 ti je duke rregulluar gjëra, kurrë duke bërë hapa mbrapsht. Dhe ti je gjithmonë, nëse ti të mbaron ky stimul, atëherë i bie që ke mbaruar si. Kështu që përsëritet gjë, domethënë, nëse ti ke emocionet gjatë provave se si do dalësh, edhe mendojnë që ti ke arritur deri në një pikë me rolin tënd. Pastaj kur vjen publiku, pret pastaj atë feedbackun që ti e publiku dhe mendojnë që si isha. Pra është gjithkohës duke menduar aktorët, domethënë si isha në prova, çan zora në premierë, si e priti publiku, ai ishte ajo që unë mendoja. Nëse do ta japësh mbas një viti, ka të komplet rritje tjetër personazhi, sepse ti ke ndryshuar, se të gjithë ndryshojmë. Çdo ditë jo kalon një vit. Kështu që rritet edhe ose edhe gjatë shfaqjes. Edhe personazhi që ti po interpreton. E një më mirë personazhi gjatë shfaqjes. Atë po mendoja shumë interesant procesi që nëpër cilën kalon një. Dhe ne këtej vdesim çik për aktrim. Unë herë isha ke leximi i tekstit. Gallat e madhe. Bëj bukur aty. Mirë, miqë, ne do të shkojmë në pak publicitet në këto çaste dhe do të rikthehemi sepse kemi të tjera kuriozitete. Cila është historia, çfarë do zhvillohet, kur do të jepet kjo shfaqje dhe si ka qenë një gjithë procesi dhe si do të vazhdojmë më tej. Gjitha këto vetëm pas pak. Jemi rikthyer përsëri së bashku dashur miq që ju e dini shumë mirë që me kamera të figura thuaj gjërat më interesante, por ju nuk e di gjëni ata. Ne s'bëjmë nga këto off record për shumë të regjistronim nga humbi. Jo, shumë një bëni se i panë. Zakonisht e qani e hak të pjesë, po... Jo, jo, nuk i regjistrojmë, nuk i regjistrojmë. Ma po deshet ju i themi dhe onë. Ja, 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 ja. Kemi e gjë për të ndi Flori, o? Jo, jo, mos ke ti për të ndi. Unë kam për të pyetur në fakt, cilët janë bashkëpunëtorë të afërt në këtë shfaqje? Ka shumë bashkëpunëtor. Se ne të gjithë kastin e aktorëve e përmendëm, po një shfaqje teatrale përbëhet nga shumë më shumë komponente. Ka jashtëzakonisht shumë, duke qenë sepse edhe sa më i madh jetë kasti i aktorëve, aq më shumë bashkëpunëtor kërkon. Dhe këtu, duke filluar që nga Driada, që është Driada Dervishi regjizorja, është kostumografe Berina Kokona, që ka dhe bashkëpunëtor edhe vetë nga mbrapa. Si do jetë kostumografia? Është nëse mund të zbulojmë një element. Po, skenografi është Ergys Krisiko. Përsa i përket kostumografisë, një ditë ka kam pyetur Berin, i thash unë si do jenë. Do jetë diçka jo e zakonshme, tha, po me kaq. Ty tha do të bësh shumë të bukur, i thash nuk dua të më thuash mua, thash. Po shumë shpejt ne do të kemi mundësi edhe të provojmë elementet e parë nga kostumografia, duke qenë se shfaqja
është working process, në të tipit që ty të vinë elementja gjithkohës i dhe ambientohesh derisa të vish në ditën e premierës. Po do jetë diçka ekstravagante kam përshtypjen. Në shumë element të cilat duhet të Po që do të na sjellin përpara të kafshët ama apo jo? Të fillojmë të menaxhojmë. A do të na lidhin me kafshën? Po patjetër, do të ketë nga një element për secilin. Nuk do të kemi teatr kukullash, që të kuptohemi, po do të kemi nga një element simbolik që identifikohet me kafshën, qoftë nga ana plastike e qëndrimit aktorit, po qoftë edhe nga ana e kostumografisë. Kjo përsa i përket kostumografisë, sa nuk duat të ndërpres listën e falendrimit të domosdoshme në fakt në shfaqjet të tilla, sepse dhe ata bëjnë një punë shumë të madhe. Skenografia dhe njerë, kush e realizonte? Ergys Krisiko. Është që ka bërë skenografin. Dhe shfaqjet të tjetë do të ketë detyrë të vështirë Ergysit, sepse do të jetë në ambientin e amfiteatrit të liçenit artificial, kështu që është një skenë pa zakon për teatr të mirë fillt. Nuk e di nëse është bër, mund të jenë bër shfaqje të vogla, po jo edhe një ignorancë akustika si funksionon. Akustiko jeni me mikrofona apo do jeni me akustik reale? Mendoj që do jetë e rrethuar me mikrofona ku vokali ynë të mos sforcohet kuptimin dhe të jetë më natyrali dhe afër teatrit sesa mikrofoni se kemi pamundur. Kemi edhe për të kënduar. Interpretosh me. Kemi edhe për të kënduar. Kemi shumë momente që do jenë momente muzikore. Kemi momente ritmike përpos lëvizjeve fizike. Arira do pyeste, ju pengon fakti që jeni në ambientet të hapura? Të do pyeste. Fakti që jeni në ambientet të hapura, bën ndonjë diferencë kur jeni në teatr të mbyllur me si thua spektatorët aty afër dhe nëse do të referohemi antikitetit që ka pasur në amfiteatr. Ashtu nisi, po. Ashtu nisi, kështu që por varet se si jemi mësuar, kam përshtypjen që do ka një diferencë të vogël. Ti ndje mësuar në teatr që mos kesh as zhurmë më të vogël të ndikushme nga jashtë, kam përshtypjen që në ambient të hapur do ketë sepse edhe mund të ketë bëj me momente shpërqendrimi. Mua më bën pak çudi për shkakun. Sot që janë ato që do japin shfaqjen e zonës. Mund të jetë ai që bën kokoshkat në krah për shkakun. Po. Nuk e besoj, jo. Është aq e mirë ashtu, nuk e ke parë ti? E kam parë, më kam parë shfaqje po. Ke parë koncert? Mbetet jashtë gjithsesi. Jashtë, po jo, nuk besoj që ndodh kjo në teatr. Gjithsesi mua më duket pak e çuditshme fakti se ne nuk e kemi këtë kulturën e të dhënë shfaqje jashtë teatrit. Domethënë shumë pak raste të ralla janë erdhi si një nevojë pandemike. Vetëm nuk ka, unë e kam pak të pak kështu të si gjë të re. Po, si gjë të re, kam pasur mundësi të luaj në Butrint, në Butrint, amfiteatrin e Butrintit që është një nga më të mirët në botë. Dhe prap ke firo, e kupton sepse jam mësuar të luash brenda, i aktor që jam mësuar me skenat brenda. Kishim komente, kishim komente atëherë, mbaj mend po në që në komente në me nga sa i burë këtë qoni, ose sa burë që nga veshë e gotë. E, e! Se konsentrojnë si janë jashtë. Por, që, unë me dojë që ka të vidhë me, po, edhe Butrinti në verë, kohë e pushimeve, janë më pak. Publiku i teatrit është publiku i teatrit, dhe sidomos Tirana ka shumë elitarë. Por edhe Durrësi që ka shkuar, Adriada bëri tani një shfaqje, riktheu martesën e Çohovit në amfiteatrin e Durrësit. Me 350 spektatorë dhe nuk është shqetësuar as pak nga, sepse kushdo vjen dhe e shikon, edhe nuk do t'i themi, juve hajdeni na bëni muhabet. Jo, unë po fisja nga kandështrimi i aktorit, sepse si publik, publiku ka për ta shijuar jashtëzakonisht shumë. Ne po flasim për gjëra që i dim vetëm ne. Kjo një hipotezë, ta mund të jetë një gjë ndryshe, fakti që mund të kesh. Faleminderit që më kupton, bro. Faleminderit. Ka një të drejtë aty, sepse ata që janë jashtë rrethinës, për shembull mund të bëjnë mund të bëjë dikush për shkakun të domar. Ta shohim pa biletë. Pa biletë nga hekurat. Sa do të zgjat shfaqja pak a shumë është menduar apo është ende një shumë herë për ta? Rreth një orë gjys. Po flisje për datat apo për minutazhin? Jo, për minutazhin, po flisje apo edhe për datat dua t'ju pyes sepse ju jeni në procesin e parë të punës, po themi sapo keni filluar me punën, sa zgjat puna dhe kur mendohet se do të vihet? Do flasësh ti sektor teatrit kombëtar apo? Jo, foj ti. Gjithë për datën. Në fakt Teatri Kombëtar ka menduar që të çeli sezonin e ardhshëm me pikërisht me fermën e kafshëve dhe ka menduar që ta nisi për ta risjellë sërish në shtator. Nuk e di do të jenë 3 apo 4 shfaqje dhe para të Korrikut, bëhet fjalë për datën 10 në vitin location. Në vitin Korrik, po gjithmonë në vitin location. Është menduar një shfaqje që të luhet vetëm në ambientet të hapura, në amfiteatra kryesisht. Dhe me shpresë Zotit që në shtator ta
Sigurisht që do ta risjellim, po që të lëvizim nëpër qytete të ndryshme të Shqipërisë. Të bëhet në formën e një turi. Erdhi në fakt kjo edhe për shkak të pandemisë, se duket se shfaqjet teatrale i gjetën një formë alternative se si të shkojnë tek publiku edhe të jenë pranë. E gjetën. E gjetën bazë vendimit që u hapën. Për të hapur 30% të publikut. Sepse po ta kesh parasysh përpara se të hapnim, vetëm teatri nuk bëj, por çdo lloj tubimi mund të më bëj. Po, ishte edhe kjo, por gjithsesi. Po mirë, në mund ta quani teatri, mund ta quani forcë politike jo për shkakun. Po, jemi mbledhur ta bëjmë politikë, do bëjmë. Tani si është puna? Aq të merr malli të luash edhe të shkëputesh nga ai ekrani ku çdo gjë është errët edhe jo as pak me dritë. Sidomos në këtë vitin pandemik, kështu që nuk është më mirë të jemi këtu te kjo pjesa e shfaqjeve dhe e realizimit edhe detyrat që kemi secili nga ne. Jemi mirë me shëndet. Kjo mund të jetë një ndër shfaqjet që edhe mund të rikthehet dhe të adaptohet për skenë, që është punë e Driadës. Besoj pak më vështirë e lodhshme. Me siguri që po se Driada bën shfaqje fantastike dhe shumë mira dhe duke parë edhe kastin e aktorëve, suksesi për këtë shfaqje është i garantuar. Ferma e Kafshëve me siguri do diskutohet përsëri në programin tonë dhe do të marrim përsëri hapësirë kohore në këtë emision për ta sjellë në vëmendjen tuaj duke parë dal nga dalë edhe procesin e punës. Ju falenderoj të treve që ishit të prezant. Ju faleminderit për informacionet që dhatë lidhje me shfaqjen dhe një herë kur starton shfaqja, kur do jetë premiera? 10:11 korrik. 10:11 korrik. Soj në një orë. Tani ne do paguajmë apo keni ftesa VIP? Po, jo, ju e keni mikun brenda, mjafton të thoni boj keni të regjisorit të urat. Jo, absolutisht, ju jeni bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë, sidomos për suportin që i bëni teatrit sa herë ka nevojë. Kështu që gjem rastin që falenderojmë dhe ju si emision. Për gjithë suportin që jepni të gjitha shfaqjeve që bëhen në Tiranë. Mjalt, Flori, mjalt! Na ka mësuar puna. Po deshe tjetë, nuk të thore këtë. Faleminderit, Flori, faleminderit, Erjona, ishte shumë kënaqësi të kishim në studio. Faleminderit edhe Donat. Po ashtu, ju presim për sërit në vini.